E teksa rithemelimi po i gëzohet një marrëveshje që do të sjellë paqe në institucionin kryesor të demokracisë në vend, në Partinë Demokratike gjërat nuk janë si më parë. Pse e them këtë? Sepse dje, kur bashkëpunimi u njoftua, Lulzim Basha doli në podium më këmbë dhe me tonet ngritura ironizoi revolucionin që kishte premtuar Berisha, duke i akuzuar të tij për shkatërrimin e atyre piketave që po viheshin me mund nga Partia Demokratike që Basha drejton. Por a kishte vërtet arritje ky komision, kur bashkëdrejtuesi i tij, Damian Gjiknuri, sikurse e ndoqën pak më herët, deklaroi për nesër qëllimin e Keleda Libeja dhe Bashës në vetvete ishte mbietesa politike? Endri Asa, nga kjo forcë është me mua për përgjigjet. Faleminderit zoti Asa që jeni këtu. Mirë gjeta. Si ju duket kjo marrëveshje? Ky s'është marrëveshje, është një pazar. Më kanë thënë disa ditë më parë para se të ndodhte. Është një pazar i thjesht për t'i mbyllur tymnajën e revolucionit dhe për amën për të sjellur në parlament dikë që mund të bënte pazar. Që t'i ruante disi fytyrën, këta u bën qesharak, i tha Rama bëni 8 komisione dhe sillni ndryshimin e riformulimit kërkesës, nuk deshën ta bënë. Dojgjën parlamentin, vun flaka dan, bën rëmuj pa fund. U përjashtuan, u përjashtuan, u ndryshua regulloria për të përjashtuar deri në 8 javë, u ndryshuan shumë e shumë gjëra tjera, u ndryshua ligjë për komisionet hetimore duke ja dhënë tashmë kontrolin 100% majorancës, u miratua buxheti për 7 minuta, u miratua një pavundësi ligjesh në pak minuta, dhe produkti ishte u riformuluan kërkesat për një komision që praktikisht për sterilizimin aktualisht ka kryer punë sepse spaku e ka hetuar, ka komunikuar akuzat, po e çon gjyq, kështu që dhe për këtë gjë është po ta lexoni aty objektin thotë të prodhojmë vendime, akte administrative, sugjerime për ndryshime ligjore që mos ndodhi dhe praktikisht, që prodhuan? Asgjë. Të dy komisionet janë tërsisht, kanë vetëm një objektiv. Objektivi është të jepshin, Rama të jepte një farë rrugdalje që këta të thoshin të bëshin sikur fituan dhe të jepshin mundësin të bënd atë që në fillim e bënd disi fshehtas, që ishte ndërhyrja ka amnistia, ndërhyrja ka amnistia ku tentuan në herë të parë ta kalojnë amnistin bashk me ndryshime që do amnistoshin dhe njerëz që kishin probleme dhe ishin dënuar nga GKO ose që otoshin nga SPAK, dhe ishin të përfshishin amnisti, po sigurisht këtë nuk mund të votonin duke bërë rëmuj ata, se duhet shkoshin të votoshin. Po pse se bëtë ju? Ramos i duheshin atje. Pse se bëtë ju? Sot ju keni mbi vete të gjitha akuzat që ju ka ardhur nga ana e themelimit. Ne funksionojmë vetëm me parime. Ne kërkuam vetëm diçka. Amnistimin e protestuesve të protestave politike që kanë ndodhur dhe kaq. Pjesa tjetër është dhe një gjë që ishte pa negocueshme, ne nuk mund të amnistojmë kur ata njerëz që janë dënuar tashmë nga SPAK, janë dënuar nga drejtësia re për cilën kaq shumë kemi investuar gjithë, sepse SPAK dhe GKO ka tërsisht besimin e Partisë Demokratike. Kështu që ne nuk mund të bëheshim pjesë një pazari. Kërkesa jon është e thjesht për amnistin penale, ka qenë ajo, mbetet ajo, amnistimi protestuesve dhe mos prekje, mos amnistimi i askujt zyrtari që ka abuzuar, që ka vjedhur shqiptarët. Kjo, në qofë se që dojmë nga këto dyja, është thjesht një pazar, pazari nuk mund të bëj me Partinë Demokratike. Pazari që ka sot Edi Rama me Sali Berishën, që ka me Foltoren dhe me mëkënësit e ti, është pazari se si ta kthejnë sistemin politik të marrëveshja e 2008-s, si ti mbaj listat e mbyllura, ndryshe nga se çfarë kërkojnë gjithë shqiptarët, ndryshe nga çka kërkuar gjithë publiku, kërkon shoqëria në tërsi, po zotë Koreshi në tha pak më herët që nuk është listat e mbyllura më shumë se sa të koalicionet, si pas të cilave sot balanca do ishin ndryshe dhe jo në të njëtat kushte. Atëherë, pse nuk ka sjell askush asnjë propozim?
ne kemi dërguar para zgjedhjeve lokale në Komisionin e Reformës Zgjedhore që Zoti Gjiknuri gënjen të Haptas dhe këta foltoristët e vjetër dhe këta të bërë foltoristë rishtas prap gënjen, Komisioni ka funksionuar. Partia Demokratike ka quar në përmjet ekspertve, ka quar në përmjet bashkëkryetarit që ka pas komision, amendamente konkrete për kodin zgjedhor. Dhe ne nuk i qojmë me retorik në media, ne i qojmë me depozitim në kuvënd. I kemi quar para zgjedhjeve lokale të gjitha ato pika që preknin gjithë kërkesat e Odirit dhe preknin gjithashtu atë që kishte të bënte me zgjedhjet lokale, që duheshin implementuar më njëherë, dhe në atë kohë ne kemi kërkuar për zgjedhjet lokale listë të hapur për këshillat bashkiak, votë preferenciale për këshillat bashkiak. Se duhet thënë, kjo ka ndodhur, ne kemi bërë. E kemi bërë para 2 vjetësh, e kemi bërë duke depozituar ndryshimet ligjore të gati për të kaluar për në kod, dhe janë aty, dhe jemi ulur në tavolinat e diskutimit, por ajo që ne nuk mund cedojmë, ajo që ne nuk mund ndryshojmë, ne negocojmë për parime. Ne kemi kërkuar një zonë zgjedhore për të krijuar barazinë e votës. Nuk mund dalë një deputet me 13.000 vota në kokës dhe 7.500 vota në Vlorë. Është një vot në kuvendin e Shqipërisë dhe sipas kushtetutës, vota duhet jetë e barabartë në gjithë territorin e vendit. Tashmë, për shkak të sistemit lëvizjes demografike, shumë gjërave që kanë ndodhur në gjithë këto vite, situata është e tillë, jemi në faktin që sot është e pamundur që kjo votë jetë e barabartë në gjithë vendin. Gjithashtu, për të mundësuar votimin e migrantëve, për ta mundësuar këtë realisht, duhet që kjo votë të numërohet diku. Mund të ketë nga ata që thonë po dhe vota e migrantëve do numërohet, dëgjova PS-ja propozonte të numërohet në qarkun ku ka qenë regjistruar së fundi. Me çfarë do të me migrantët që nuk e kanë më një adresë? Shumë mirë. Atëherë nëse do jetë vetëm një individ që do zgjedhë të jetë ka i qarku atje. Vetëm një emigrant na dol. A lexohet vota e tij tashmë? Lexohet. Si mund të themi ne ky sistem? Të gjithë sistemet, po ti marim dhe ti shohim, dhe sistemet që kanë vëndet tjera zhvillume, e alokojmë votën e emigranteve, ose në mandatet të dedikuar, që për mendimin tim personal të kishe qenë një zgjidhje shumë e mirë për Shqipërinë, dhe që dhe jepte përfajsi e emigranteve, ose në një zonë më të madhe zgjedhore. Duke qenë Shqipëria një zonë, kjo e lehtëson të procesin, dhe gjithashtu për emigrantët nuk mund të flasim se këtu bashkohet PS-ja, foltorja dhe ideja, thonë, ta bëj këta që nuk e duan se thonë qeveria korruptu me Edi Ramës, duan të japin postës Edi Ramës të numëroj votat. Këta që thonë, ne nuk bëjmë marveshje me Edi Ramës se këta tjerët janë të shitur, tregojnë që bëjmë pazare dhe kërkojnë po të njëjtën mënyrë. Ne, qytetarit që shkon këtu të votoj, i kërkojmë të jetë prezent, të ketë kartën e identitetit, të firmosim me shenjë biometrike të gishtit, ndërsa dikujt që është jashtë vendit, pavarësisht se ku ndodhet kjo adresa, thjesht se ka shënuar qeveria në listë, mos harrojmë, Partia Socialiste kërkon vetëm regjistrim në një procedurë shumë të komplikuar me një ligj që ka miratuar që de facto i ka pamundësuar emigrantëve të regjistrohen sepse duhet humbin drejtat që kanë në Shqipëri dhe duan ta bëjnë këtë pse? Sepse pazari është i thjeshtë. Këta duan vetëm mbijetesën e tyre të karrierave individuale politike, duan të tentojnë dhe të zgjasin sa më shumë jetën bunkerit të Celi Berishës atje në balkon dhe nuk kanë asnjë interes për shqiptarët. Ajo që bëjmë ne si Parti Demokratike, ne kërkojmë vetëm punojmë për parimet. Parimet janë thjeshta, ne duam listë hapur për të sjellë mundësinë shqiptarëve të zgjedhin gjithkënd. Nuk pëlqejnë Endri Hasën, të zgjedhin dikë tjetër. Nuk çdo kandidat që ata mendojnë që i përfaqësojnë ata, të kenë mundësi ta zgjedhin nominalisht, sepse ajo që ka ndodhur në Shqipëri është që politika është larguar nga njerëzit. Ajo që ka ndodhur në Shqipëri ka ndodhur fatkeqësisht dhe për shkak sistemit elektoral që kanë ndryshuar dhe i kanë lënduar, janë bërë njerëz që e mbrojnë kryetarët, njerëz që thjesht e mbrojnë aty, shumëherë pa merit, pa karrierë politike dhe thjesht se kanë bekimin e dikujt, hynë dhe pastaj nuk janë të interesuar të punojnë për njerëzit, janë të interesuar të punojnë për kryetarët. Eliminohet tani më mundësia për të pasur të gjitha këto të realizueshme? Unë nuk besoj. Pas asaj që u tha dje. Atëherë.
ne do luftojmë deri në fund për kërkesat tona, të cilat i kemi të depozituar në kuvend, dhe kuvendit. Ata që janë kundër listat hapurave, dalin dhe ta thonë publikisht. Po politika këtë një, që askush nuk i thot publikisht. Po do ta thonë me votë. Po ne po shohim për marrëveshje të cilat ka dakordsi dhe nuk dihet se kush fiton dhe kush humb sot që flasim, apo jo? Këtu vetëm një fiton. Edi Rama. Po atëherë pse intereson Sali Berishës të bëjë Edi Ramën fitues? Pse intereson Sali Berishës të bëjë Edi Ramën fitues? Sepse tash se ai thjesht ndihet i rëndësishëm duke thënë që po bën marrëveshje. Po nuk besoj se kam vetëm ato rëndësik. titujt e mediave që thon rithemelimi po bën marrëveshje, aq i kënaqur është ai se thot më njohun mua për të bërë marrëveshje. Nuk i intereson gjë tjetër, nuk do më dit, nuk kanë interes, as bëjnë alternativ, sepse ngjo. Po të kishin interes, i gënjeu shqiptarët i tha për 6 muaj do rrëzojmë Edi Ramën, do vim për shtet. Pastaj tha do bëjmë revolucion, do bëjmë qeveri teknike, me Edi Ramën nuk bëhet zgjedhje. Pastaj i tha, ja dhe një muaj se du të arzojmë. Dhe, kush është përfundimi? Përfundimi tha, nuk, Edi Rama nuk në letë bëjnë komisione, po unë do të ale Edi Rama të ndryshoj ligjin për komisione, do t'ja japë 100% ati, dhe pastaj u bënë që sharak, se ka dhe i gjë. Më lejoni të ndërhyj. Ato që hynë, po jo lutë, a nuk ka partia demokratike me Lulzim Bashën që i thonë prej 11 vjetës shqiptarve që do rrëzojmë Edi Rama nga qeveria, dhe në fund të zgjedhjeve thotë na u vodhën. Tjetër, pra, justifikimet a njëhen në politikë? Justifikimet mund njëhen në politikë. Apo bëni të dy të njëjtën gjë? Jo, jo. Të ta them shumë qartë. A kemi bërë ne gabime, por a kemi bërë gabime? I kemi bërë gabimet kur ishim bashkë me këta, po i kemi bërë kur ishim bashkë me këta. A kanë qenë këta pjesëmarrës e gabimet, po kanë qenë biletëzvendimtarë e gabimet. Ndryshe nga shumë në tjerët dhe çfarë vazhduan? Vazhduan një vit të thonë këtë gjë. Ajo që kemi ne si objektiv, si Parti Demokratike e Shqipërisë, është të bëjmë politikë për njerëzit. Ti pranojmë gabimet, pa tjetër që kemi bërë në gabime. Kemi bërë gabime dhe i kishim gjithë këta zullum qarët. Të pranosh gabime do të thotë që po regulloni diçka? Pa tjetër. Apo thjesht po, jo, po e lini në retorikë? Jo, nuk po e lini në retorikë, sepse ne punojmë çdo ditë, ndërkohë që këta janë munduar, ose kanë qenë të mbyllur për të bërë zjarëvënje dhe të ndaj në kuvend. Ne kemi qenë me njerëzit. Ne kemi jemi marrë me organizimin e partisë. Me sa njerëz do t'i hasë? Me sa njerëz? Me sa njerëz? Me të gjithë anëtarët e Partisë Demokratike. Sa është numri? Sa është numri sot që flasim? Atëherë, sot që flasim, Partia Demokratike ka mbi 26.000 anëtarë me të drejtë vote. Ka pasur në 2021-shin me të drejtë vote? Atëherë, me të drejtë vote në 2021-shin ka pasur rreth 70.000 anëtarë. Tashi, ti u shpjegoj edhe diçka, ndoshta nuk e ka thënë dikush më parë, unë kam qenë përgjegjës në ashtu, dhe në 2021-shin, unë kam qenë një person brenda Partisë Demokratike, që nuk kam qenë dakord me këto shifra. Pse? Sepse ne, fatkeqësisht, kemi majtur antarët partisë, njërës që prej shumë vitesh jeton jashtë, po janë aty, dhe duhet shpjegoj edhe diçka tjetër. Në 2021-shin ishte koncept tjetër i të drejtës së votës, sepse këto pikërisht u kaluan në ndryshimet statutore që ndodhën në 2021-shin dhe ka ndodhur mbas zgjedhjes së kryetarit të partisë dhe e kam dëgjuar shumë herë që i referohen kësaj shifre dhe ne në 2021-shin pikërisht për të bërë një ndarje nga këta njerëz që janë fizikisht prezent, nga këta njerëz që janë aktiv në parti, nga këta njerëz që janë pjesëmarrës në parti, dhe jo për të pasur lista që fatkeqësisht ngjo, me gjithë dashamirësinë, me gjithë njohjen e kontributit gjithë secilit, ne kishim njerëz që thoshin, unë kam qenë në parti që në 90-ën dhe thjesht se kam qenë duhet ta quaj veten antar partie dhe nxirrshim ca udhëzime, ju duhet ta mbani mend që thonin dhe dikush që ka një tesër të vjetër, po nuk është ke lista do vit votoj. Çfarë ndodh? Duhet t'jesh antar, po dhe duhet ta ushtrosh antarësinë. Ne antar partie kemi pas dhe Edi Ramën dikur. Dhe me këto bilesuna kanë përdorur argument kur diskutoi do lend votojmë te këta që kanë tezrat e vjetra dhe thonë po të vinë Kristaq Rama ç'do të bëni. Se të thotë do vi për të bërë gallat. Ne kemi qenë qesharak me këto. Kemi qenë qesharak, duhet jemi të vërtetë. Dhe një vërtet sot? Dhe një nga arsyet kryesore është kjo, të jemi të vërtet, ne bëm inventarizimin dhe qem të rrem për ta bërë këtë, ne kontaktuam çdo demokrat, kontaktuam të njerët, kemi konstatuar këtë, kanë ikin pa fundësi jashtë.
Ky është krimi më i madh që ka bërë kjo qeverisje. Njerëzit kanë humbur shpresën, kanë humbur shpresën se dhe ne nuk kemi qenë të vërtetë. Se po t'ishim ne të vërtetë, po t'i kishim heqë ne me kohë këto barra, t'ishim darë përfundimisht dhe ne nga ata që kanë bërë gabime nga të shkuarët, sepse ne nuk mund të flasësh për moral dhe luftë ndaj kundër korrupsionit dhe të mbash brenda strukturave të partisë dhe faktikisht i kemi mbajtur njerëz që un kur ika në mbledhje kryesie të gjithë vishin gishta drejtorët. Zoti Kosa, ka marr fund për PD-n. Ju bëj një pyetje, PD-ja është dhe dua një përgjigje të sinqertë. Pas gjithë kësaj që ka ndodhur me Partinë Demokratike, ju sot thoni që jeni më të mirë, keni hequr nga vetja çdo gjë të keqe. Un aty shumë ju pyes. A ju ndihmoi Sali Berisha të jeni më të mirë sot? Jo, indirekt, ndoshta indirekt po, e mori gjithë zullumin me vete. Rruga e mbari qoftë atyre që ikën, ne jemi të hapur për çdo njeri që është me koshencë pastër, mirëpresim çdo individ, që ndoshta dhe ka humbur kohë rrugtimin e ti këto dy vjet e fundit, ndoshta duke besuar dhe në rrenën e madhe, në gënjeshtrën e madhe të revolucionit, duke besuar dhe ke fakti që do Sali Berisha dorëzonte Tiranën, ata njerëz që janë të gënjur, janë mirëpritur nëse besojnë për vlerat. Pra, ajo që nuk negocojnë kurrë, ata që nuk besojnë te Berisha që rrezon Ramën, të vinë te Lul Basha që dorëzoi Ramën. Ata që besojnë, ne kemi të qarta si kristalit të dyja këto imazhe në memorie, apo jo? Atëherë, nuk ka lidhje si do ta rrezojmë Ramën. Jo, po pse duhet të vinë tek ju? Pse duhet të vinë dhe demokratët e Berishës sot tek ju? Atëherë, duhet vinë tek ne nëse besojnë në vlera. Ajo që them është në qovë se besojnë ke vlera, ke parimet. Ne nuk bëjmë pazar dërdje e Berisha thonë që ju po bënit pazar me reformën zgjedhore. Ja, e tregoj, kur e thoshim ne që pazarin e bëjnë ata dhe duan kryesimin e komisionit vetëm për të bërë pazar, e tregoj për pazar. Kush ishte pazari? Qa deshi Edi Rama, ja u dha dhe kur ja u jepte Edi Rama më shumë nuk e morën. Ne jemi të qëndrushëm, kemi kërkuar diçka, ta amnistojnë protestuesit, nuk e bëjnë, nuk e kanë votën tonë. Edi Ramës intereson Volta ta amnistojë atë të spakut. Foltora do t'ja japi, ashtu. E di çka u rrit në gjithë kjo? Në gjithë kjo tymnajn kuvend, nga kjo zhurmë 6 mujor, arrit vetëm diçka. Më në fund u zyrtarizua ajo që shumë prej nesh e dishim që para një viti e ca, që Gazmend Bardhi dhe disa të tjerë ishin zyrtar të Foltorës, ishin njerëz që rrishin aty për llogaritë e Sali Berishës, tashmë dolën hapur, vajtën u bën nën kryetar të rithemelimit, morën pozicione atje, dakor. Dhe të vazhdojnë jetën e tyre. Por politika ka mësuar, të paktën në Partinë Demokratike ne kemi pasur shembull pa hesap të këtyre personave që ngrihen, lartësohen, pastaj rrëzohen dhe anatemohen. E njëta gjë po ju a them juve. Ndoshta sot jeni kundërshtar, para zgjedhjeve të 2025-s mund të jeni prapë në të njëjtin gjithë dhe të luftoni për të njëjtën kaos. Bashkarisht, kësaj radhe, Lulzim Basha dhe Sali Berisha për të rrëzuar Edi Ramën nga pushteti. Unë po ju them, deri para 2025-s, cili do jetë akti juaj dhe forca juaj? Atëherë, Partia Demokratike e Shqipërisë punon dhe e bën aleancën vetëm me qytetarët, me çdo forcë politike e cila përqafon parimet tona. Patjetër që ne do bëjmë aleancë me forca politike, po me ato forca politike, patjetër që ne duam të rrëzojmë qeverinë. Po cilat forca politike ju mbeten? Atëherë, tani ka një federatë opozitës, ku është Sali Berisha me të gjithë aleatët e dijeshëm të Partisë Demokratike dhe Lulzim Bashës. Nëse kemi me kë do bëni aleancë? Vetëm me Ramën i bie të bëni, apo jo? Atëherë, nëse kemi federata të atyre që kanë hallin e spakut, federata të atyre që kanë mbi 35 vjet, që e vjelin këtë popull, federata të atyre njerëzve që nuk mund të jenë asgjë të re, ne nuk jemi pjesë e tyre. Ne jemi pjesë e çdo iniciative politike, e çdo marrëveshje politike me ata njerëz që duan të prodhojnë një ndryshim real. Ne duhet largohemi një herë për gjithmonë nga 34 vjet tranzicionit e izgjatur, ne po mundohemi ta bëjmë këtë këvetja dhe ne mund të bëjmë aleanca vetëm ata që besojnë për një politikë ndryshe për shqiptarët. Çdo aleancë tjetër nuk ekziston për Partinë Demokratike të Shqipërisë. Ne kemi në radh par moralin, ne qëndruam këtu për të mos u bërë pjesë e pazareve. Shumë prej nesh aty mund kemi pasur 2000 arsye
për t'u larguar nga Partia Demokratike, në qofë se dhe ishte për çështje personale, por kemi besuar në një linjë të Partisë Demokratike, që ka të bëj që Partia Demokratike është partneri i aliatëve strategjik, Shtetet Bashkuara të Amerikës e Bashkimit Evropian, punon për një parti euroatlantike, ne punojmë për disa drejta, ne jemi larguar përfundimisht dhe kemi në statut që ne nuk mund të kemi asnjë qasje ndryshe nga çdo person në grata, nga shtetet ndryshme, sepse ne besojmë për një parti demokratike të pastër, një parti demokratike të njerëzve dhe e cila punon për njerëzit. Në qoftë se ne do të riciklojmë, se ky ka qenë gabimi i struktuarës, ne kemi ricikluar individ, kemi ricikluar shtresa të ndryshme brenda Partisë Demokratike, të cilat nuk i bënin më mirë shqiptarëve. Unë shpresoj dhe besoj që këtë tashmë e kanë kuptuar të gjithë ata që qëndrojnë sot Partinë Demokratike dhe ne jemi këtu për t'i dhënë shumë shpejt shqiptarve një ekip të ri të Partisë Demokratike që të përballet me sfidat e kohës, një Parti Demokratike tashmë e modernizuar dhe në anën strukturore dhe nga ana statutore. Këto janë gjëra që ndoshta nuk diskutohen, media nuk janë pjesë shumë veta dhe mund mos i kuptojmë, po ne kemi punuar gjatë me veten ditë për ditë, pak e nga pak, që të transformohemi, kemi tashmë programin gati dhe dalim në një vit fushat elektorale që i paraprin zgjedhjet të 2025. Kush do të na bashkohet në këtë rrugtim? Në këtë rrugtim ne i përgjigjemi vetëm shqiptarve dhe interesit të askujt tjetër. E drejt, dhe unë shpresoj që gjatë këtij viti të gjithë antarët e partisë të jenë më së të qartë për pikat e statutit dhe elementët që ju keni zgjedhur të përfaqësoni në këtë forcë politike. Faleminderit që ishit sot. Faleminderit juve.